Unë jam shqiptar. E në unë e thash, a e shet po, që 10.000 t'i pesh bakshish, 3 milion o cena e kësaj. Pesë shpeja janë të këtë. Unë jam Sefedin Tenova, pikatonin Tenov, Tetov, a gjithë anën që kum lit në rek, e në pireke, životi jem është pi 8 vjetë, kum jetë pa ba, pa tej, pa kugjo. Jeta pa ba, s'kish kush të më shije. Unë nuk kishëm nana në Makedoni, unë s'kishëm kërkush. Po kum lind unë në rek, atëherë në jeta unë këto. Ma pa pijandi, kur bona 12 vjeç, erdha në Poreç. A erdha në Poreç e në këto më lugushin disa lukë gratë. Baba që i kishtë në punë, ato ndihma unë shumë. Po kur kom erdhe unë e këto pi armije, se unë që shkova në armi, a gje në armi, atëre nuk ishte që kultura. Atëre, mbajtshin ato shqiptarë të rrefshin i të A unë si poruçnik me qinin, mora, ene i branqëm shqiptar. Kur erdha këto, ene ato di vetë më dhanë një shpej, të, ta qysh vdon punush. Thash do bëj ma lirë më del korneta për së do letë shes. Se baba kish shumë uglet e doshin shqiptarët këtë në rlac. E në unë, kur zuna me korneta, se një mund që e në ti apë qa që malë. Jem një babës më ngërajti. Basa ndik fitova nejsa me barak. Ke sudi të ditë të obilata, nëndë vetë shqiptarë të i kërkojnë tarasët në për kampa. A ne nuk u hapim që nuk i njohun. Ata i si qinë tita që të dha general, t'i japim këtë barakët në anë. E në une atëre mora në obzir, kur u thash atyve që qokëshav, e në ato mu mi dhanë nëndë baraka, pi këto në Vërsar. Ato nuk dishin budalët që jerë që si, në për kampët, se një mënashëm më së dolet të ishi. Punojshëm më shumë se këtë salsiqarë të Istrës. Mi më sholën barakët. Kur mi më sholën barakët, e në unë pi nervozës, të shku kësaj udhës të poshtë, a gjej kume në nëndë dyqane, shpaja. Ata i kum lufta para ka bëu. Kur u afrova nga të une, ai shqiptari që e kishë marrë Zlatarska Radnja, ajo Berisan. A Zlatarska Radnja, e naj shefi, o Bilal, ndajta që ti kanë mshjel këtë barakët? Po, po këtë punën shef. Dhe shë këtë punoj, qofë ku do gjojnë dyqan. Zgradën të hapune, 300.000 marka, mundish të japi? Ata nuk e dishin në atë vakët, se 300.000 marka shumë janë parë. Ali, unë fitu shumë me milione. E në unë e thash, a e shet vlasnistvo jo që? Po, që 10.000 t'i pesh bakshish, a 300.000 ugovorin për të pisi, demi qelsët, të jap më njerë. O jo, 300.000 dhe ma për shumë. Mi një herë, ajde, bënë e më ugovorin. E bu më ugovorin e mora atë gradën. Shkova në Itali, proseta shefët e pashtë një salsiqar në Milano, super moderno, s'kishte atëherë një Jugosllavi, jashtë të dyqan. E në une, Kur e shkrajta nuk i pajt ata janë, po i shkrajta ajo firma që e kishte bu në shankët. E në e gjeta firma, e në ative. Kur shkova ato dhe, no, mama mia, no. Tha shumë kushtuar kjo. A gjenë me Jugosllavia, s'mundet ta paguje. E në unë e ati i thash, a mundi që të me bësh për një muj mu, dyqanin, a mund, dyqan si atë dyqanin në Milano. Ma, mama mia, po to koshta punë, oko 350 hiljada. E në unë e thash, ajde, ai tha oni, 400.000, salsiqarën, a mund këtë me në mështaj ma pranë këtë. Erdhën italianët komisia e panë, e murën mirën, ene për një muj ma bunë këtë gati, ene kur erdhën komisia e sherit, ta qeli, kur e intën brenda, ai një italian, ishtë istrian, a këtë qijet nuk, o, a ja buni, o, mama mia, e ndreqa në fillova të punuj, se një lanshëm me punë, se kishëm të rasta të, se një lanshëm, sa sheqin këtë në në baraka, ajo vetë, kur erdha unë e bashtëm në sallë, ishëm mbush ajo këtë. Kush do hape më shumë dhe mari? 3 milion o cena e kësaj. Thash, të më pushton vatni, nuk nesër t'i dënuar të histrioni, pse ja marrë. Ai ka drejt, unë nuk kom drejt, unë jam shqiptar, a unë e mundi ta marrë. E në ato thënë, taj fol, taj këtau i lim, e ne, ke lim, taj histrion, ki e drejt, që tërku s'ka drejt shqiptar, apo taj ki e drejt. Sa e, 6 milion. Ato, kejt salla, 6 miliona. E në unë i thom, ati i thom, sa punoni me tarasë? Ai tha, në ditë 20.000. U kur më tha 20.000, në ditë, unë e thash, o, i thash 5.000 dhe ta bakshish me e marrë. E, ma pa unë fitop gji këtë shpaj, gji këtë shpaj, gji atë shpaj, 5 shpaja janë të këtë. Sëllë dhe Zagrebačka banka është poshtë, sa zbuhet, hotel e kom. Hotel e la rejnë kërcën e rejnë. Kjo të ka, që pik tower njëra gjë, në në vllazin tjetër është këtë prostori jep. E në armoj së qaq, ka 30 oda e kusur. A gjej këtë bita 6 milion. Ma pa bgjita shpajnë stonin këtë 4 milion. Se i prijene e bona hotel. Ka kvedatur 800 kusur. A gje unë sot kom shku si ve pënona se ne pumojt ma pa këtë që i vërtau gjemte, caucët e këtë. Amon Allah i më dha këtë këtë ve kum qiel të qone këto dhëndarve, caucave këtë. Këtë me të qone janë nisër.